Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vëllezër të nderuar, motra të respektuara, e falenderoj Allahun azza wa jall, paqja mëshira bekimet e Allahut qofshin mbi më të dashurin e Allahut, mbi të dërguarin Muhammed, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. Shikues të dashur, kemi një pyetje për ta trajtuar. Assalamu alaikum, hoxhë, desha që pyes për taravit a bon me Kur'an në dorë me lexo. Sa i përket namazit të taravive, tash në këtë kohën kur xhamiet janë mbyll, në kohën e Covid-19, edhe e kam sqaruar edhe pak më herët se namazi taravis, natyrisht kur janë xhami të qel, është e preferuar në xhami me i fal. Sipas pjesës dërmuese të dietarëve, mira më tash kur janë xhamit mbyll, atëherë i falmi në shtëpi. A lejohet me fal në shtëpi? Po lejohet me fal në shtëpi dhe s'ka kurfar problemi dhe është sunet i mirë, domethënë që duhet më mundu me praktiku. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thonë në hadith: "Men qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai i cili e fal qëndron, domethënë në namaz, dietarët kanë thonë është fjala për namazin e taravive, me iman, me besim në Allahun azza wa jall, duke pas bindjen e fuqishme se Allahu azza wa jall këtë vepër e don, edhe vetëm për hir të Allahut, imanin wa ihtisaban, duke llogarit shpërblimin e Allahut, atij i falen gjunahet që i ka vepruar më herët. Sa i përket tash Kur'anin, a bën në dorë me rrok Kur'anin, a nuk bën në dorë? Dietarët e kanë leju këtë vepër nëse është në namaz nafile. Namazi i taravis është namaz nafile, ndërsa nuk e kanë konsideruar si të pëlqyeshme në namazin farz. Dhe kanë sjell argumente se lejohet, sikurse për shembull Aisha radhiyallahu anha, hadithi është i saktë, domthonë është fal pas një djaloshi i cili e ka marrë Kur'anin në dorë në Ramazan, në namazin e taravive. Edhe nuk ka kurrë problemi se e mon imami Kur'anin në dorë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur që namaz e ka pas në dorë umeme, domethënë mesën e tij. Hadithi është i saktë. Ndërsa dietar këtu është diçka me rëndësi me ditë. Ndërsa sa i përket atyre që falen pas imamit me emum në gjuhën arabe, ata që ndjekin, domethënë, për ata nuk këshillohet dhe është e papëlqyeshme me pas Kur'anin në dorë dhe me ndjek imamin. Pse? Sepse dietarët kanë thonë, me këtë vepër ky i kundërshton disa sunete në namaz, një prej tyre për shembull se nuk mujtet me u lidh me dorën e gjatë mbi të majtën. Pastaj, nuk mujtet me shiku në sejdë. Është sunet me shiku në sejdë, sa i këshyr pasaj në Kur'an. Po ashtu, me lëvizjen e faqeve, kjo hin në lëvizje në namaz pa nevojë, dhe po ashtu e kanë cek dietarët se ata të cilët, domethënë, i lidhin durt dhe shikojnë në sejdë, kjo është më afër frikë respektit në namaz. Ndërsa Allahu azza wa jalla që ka thënë në Kur'an: "Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un." Kanë shpëtu besimtarët ata të cilët e falin namazin me frikë respekt. Prandaj, këto janë disa arsye që i kanë cek dietarët për çka duhet me lon ata që falen pas imamit. Më mirë është, domethënë, mos me marr Kur'anin mushafin dorë, por domethënë me ndjek namazin normal që duhet, ndërsa për imamin siç tham lejohet. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.